që të shqizjet, zotë e dirë gura, po urdhën, se që zhjë këma se, e, edhe me të shpe pak më shlimet. Zotë ju po të rujtë, me ndo, hajë boshë. Limën zë boshë me ju, zotë me shë nëshë. Fanderit shokë. Kem edhe mund tjera, le që kem mund tjera, po dhe po me tjera kem, edhe urime tjera. Po, a beson që promër një bëjt Gjakove një grurë një 40 vjeqare, i kam sërë. Në në të e, po. Shka me më, nuk bjeka, që shtu. Po. Puna, s'po mune shka me mërin, i vetë, në shkipo, se to një me dhënë, to në kanë shku, në shku një ashtë. Shku në kjë vend veç, të në arë së vrejshë mund saj. Mirë, po, erdhëm, erdhëm, pak, me të shkaj mushlimet, edhe me do, fanderit, shumë zotit, do shtë, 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 shumë fanderit, do shtë, do shtë, do shtë, do shtë, a mëni me na falë neve, se dhe uqë. Zotë të është në shua kërë. Kështu li vërë, zotë kume. Zotë të polë të rrë. Vërë përshëndesë, zotë të është në shua. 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 Zotë Andreja mojtë, që vadetje në alili për përshnash. Shka e një me gare të obik? Po bojmë. O zotë ju lëshnash. Ka përshnashnash. Allah e me imam. Zotë të pavë të trujtë. Zotë të pavë të trujtë. Zotë ju lëshnash gjëllë. Zotë të pavë të trujtë. Zotë të pavë të trujtë. Kadreja mojtë. Ajni mirë. Ajni raton. Zotë të pavë të trujtë. Hajë bosh. Pas më zitë që është më rrështë. Ura, zotë i po të rrujtë ombre. Andreja, mojtë për të përshinë. Po, po, të rrujtë. Qështia e mija. Po, po, e mija. Mi, po, po, një. E, pa, e pëse oki. A, jo, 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 e fort, e fort, më se përzo. E fort, e fort, që që. Andreja, më jelë. Qështia, po, një. Në të lozën. Jë, mija, jë. Verti. Po, qështë. Fort, e fort. Zotë të pavë të trujtë, hajë bosh. Në mërzite. Edhe pa të ja. Zotë të lash nash. Ka kështë lash. Haqë? Allah ju ka bërë. Shka një bërë. Ju a u mërzite. Edhe pa të ja. Zotë ju lash nash. Ka kështë lash. Fanderit shumë. Disnije, Tereze. Zotë ju lash nash. Zotë të pavë të trujtë, hajë bosh. Shqe më këta shukë. Këtë një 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 n A je më të djelë një pa vërë? A le. Që shë që shë jetë? A le, jo po i furë. A më të djelë. Po e në avgabë.
Tyne ta tritë se nga flesht ka herë për shumë, për rrallë. Rrallë, da. Vërdetit, mëjë një thonë, para pak kohë edhe unë e kalova. E pa e kalon njeri nuk pedike, veç për kujke me thonë edhe para me ndu. Vërdet, vërdet ish humbje e madhe. Po me marë me këshyre dhe në hadith, vdekjen, feja ju në qënë si tërtur pak, pak fjallë e vrashtë është, po a kemë qënë e vdek, faj vdekjes është lindja. Po në këtë rast, po për në rëjet një nën, te ka një kuptim ma në ryshe, ma të manë. Pse ka atë kuptim? Që Zotë ja ka vonat vletë asaj nënë, e nënave në përgjësi. Ja ka vonat vletë. Zotë njeri në mëngjes, ku qëhet herë, dhe e sa qëka në më ro, dy fjalli fojë. Kur të rogë me ishte në njema, ka në e dishka në trupin e dina, nuk thëtë në ryshe, ka me thonë, ose o zërë, qka u bo me mu, ose o i nonë. Zoti e ka bo emin e vetë barabart me emin e nonës, edhe ka krahasu mshirën e vetë mshirën e nonës. Ku ka? Pse? Pegamir ka thonë tri gjonën. Thëtë, për nonën. Kur e ka në pytë, kënë me dorsh ma shumë nonën? Kënë me dorsh ma shumë nonën? Kënë me dorsh ma shumë nonën? Ska të tjerë po. Tash nam që jem bura, këtë tuj më thonë, e pëse neve më në kështu? Valoj, për ka posë drejta loj që ka thonë farë punës, se ka thonë e për tishka që s'ka dosh për po pa drejtësi, se Zotin nuk ka pa drejtësi, ajo është i drejt. Veq me morë nën mujt ditë në bakë në kështu. Kërë gjenë mrena, borëpën e nënë, është më mirë se sa në butë. E ka krasu Zotin mrena se kërë në gjenet. Me parëndu një gjenetën, pra me ndu, që ka shkru në kuroni, menje ju së se kopë. Pra të syrja Allah i ka vonë vlerë nëmës shumë, ka krasu mshirën vetë mshirën e nëmës, për këtë arsyrje njëtë mungesa e madhe. Po, du të me po sabër, kur e këshyrë nëmën, e dënë nëmën, e rigovi nëmës, vdekën së në nërë. Vdekën e ka vërë caktimi Allahit, për bëndë i furtë, i shala ki mund me këshyrë, e ki nejtë gati, i shala ka bo halal, Allah i përpikë në gjenet me ta. Dhe më mujte, që valdete në Halili për Krishna. Valdete, qëka një me sabër? Po bojnë, valdete. Alet, Zotë Ljashnash, Zotë Ljashnash, Zotë Ljashnash, e dhemën të në shështimi si erë, dhe më ta Zotë Ljashnash. Zotë e pavë të trujë të vjeshë, pa më i dole atë në kamë? Nuk jo më dole. A i një një? Po, po. Hajë, bosh. Falem dhe. Jo më së më cëti, Zotë Ljashnash. Kosh, nash.
Aslana, mujte. Ka dalë me. A i një. O bërra, a më zetë. O dhe më kërë. A mujte me këta shumë. Qështje e mirë. A je me tjene dhe ta mozë. Ani, ani. Jo, a i një mirë, qështje. Zotë ju po të rujtë e armë. Po përzit janë. Po i pola. Zotë ju po të rujtë e armë. Adet, zotë ja shnesh. Andrea Muita, ce va dete la Lidia în profesiune? Da, da. O bun. Ce se plasă? Gorșneș. Are un doctor Gorșneș. Gorșneș. Ce va de doctor Gorșneș? Nu mai cred că Gorșneș. Zote poate să se. Zote poate trui tu ești. Gorșneș, tu ești multă. Andrea Muita. Ai Lidia? Hai Borș. Ce se mai gaje? O bun. Nu se poate, zote Gorșneș. Gorșneș. Zote poate trui. Të zaka mujte. Gjurri. Qështë je? A je mirë? A një mirë. Po mirë. Po më gjithë. Po më gjithë. Zotë po atë rujtë. Ake? Po. Në në është të vëmë shumë. Po. Dhe ka me kërë një sa ka të tërë një hodë. E ka shkuë. Ka hona me kësijë që. Dar ce spun eu, pe ciure, de eu că e ciure, și ala eu ca bohala. Nu s-a zis. Ce avea tipa de una? 76. 76. Ce-a știu? O conedit, pa ce pe eu. Păi, dicu një, dy, o, detă, bu. Bu, a. Bu. Më së rëgjiti të që atje ka posë, dhëtë të njështë, dhëtë Allah shabë. Kosh, njështë, e fanderet shumë për juve. Nuk të potër. Nuk të potër. Nuk të potër. Nuk të potër. Zotë poftë të rujtë shumë bërë. Zotë poftë të rujtë. Një kërësë. Zotë poftë të rujtë. Një kërësë. Një kërësë. Një kërësë. Një kërësë. Ajde. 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 Ajde
Zotit po të trujt ty dhe këtë lagjën e pantin dhe shpi më shpi. Ti e bunu i kohët, posë më zit, nona është kshaj e tokës e vladit e pingamirit, mirë po këto sene njën në urën që të rëkujt. Shala për gjenet, ty të kemë bërë se ki bon vizita gjithë ka dhe të dhe edhe të kemë në obligim në orën e të shënë shkryt. Ti më së më zetë, zotit në shënë shkryt. Shala që ala këmë në orën? Kokun kon mos se kot haje. Ti ko se to mir po. A po se preko pro po se jo sa. Ço ne sho. Po do se ne so po kush. Tash deka deka ka mo bu. Dash je ri dash je mo shum. I shola për xhenet. Valloj ne va dje me mirë se kisha pas në unë deta. Gjall mos më zit zot ju jash. Nash. Zoti po te rujt. E ajo do të. Ço shini ju ju ri ti ti. Po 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 po. Ju jete me ta vlada. Valloj ke ti më. Vet. Vet. A pa ta qartë kusha? Mora vash më mëra kush, vish për të vjetë, vish për të vjetë, vish për të zori, që të zori hane apa e me leve, atëherë. Ta herë, ti je maj për të zone. Mu po ma qartën valohë, ti je di që më mëjë me ta qartë atë lëkë, ti je shkush. Që në unë është edhe më shmet. Që të marë, ma shë është për unë e palendaraj, mirë. Unë nuk e qartë i së për ti. Edhe në djekë, ta ka shqit, ta të A shebe, a gjevab s'ka arë, halë, kërkush, shkoni për shpije, ku të shkojmë, shkojmë komplet. Unë s'ja qati këtyne, shka të thurë, ti e maj mërzirë, ma lida qartë. Se pëtisi me qartë tani, jesë ma arsirë dhe vetër. Hajde. Allahue. E mos më ziti zëtë, hajde se pajde. Po zëmë të pojke. A mu jetë? Zëtë ju lakshë nëshë. Ju përshë, zëtë të pojke. Se qëre tonë që ta shkaj di une, kanë homër bukë për tonë e saj. E mu bukë e krypë e kumë sëra saj, a kononë e gjithve. Zotë ju lashë, nështë. A për nërë një ishë. Mizë po që këj zotë. Isha Allah më zinë në kashë masë. Zotë të potërë. Zotë Lashnesh. Zotë Lashnesh.
Vadelea, uite. O, ce tu. Hai mie. Hai, Vadele, hai, Vadele. Mai Bocu. Mai Bocu. A voi. El Vedone. Vadelea, uite. El Vedone. Ce v-a dit la Lidia? V-a dit? Zotë gjashnësh. Kopshnësh, po. Në emër të Këshillit të Zotë gjashnësh. Kopshnësh. Emër të mërzitë. Zotë po të trujë ty, këtu. Sa dëshka ti bum? Po, po mirë. A je mirë? Gratë, po. Haj bosh. A po mërzitesh? Edhe po ato. Zotë gjashnësh je. Kopshnësh. Haj bosh. Ura fanderit të gjithëve, Zoti ju falëtërujt tonëve. Më shvillon me pricët ashtë farët dhe shpesheri që shkurtun e ju në oi Zotë në lasht. Jo s'var bërë, njeri pëta u më shumë, më bërë shumë. Hadi.
dea muite. Po erdhëm këta. Me vadete dhe alije në përkëshnësh. Valde Berisha. Ma tjetë alije. A je? Qe? A je fort? Po bojnë. Zotë ju forson të ulash nësh. Kofsh nësh. A dit? Zotë ju ulash nësh. Kofsh nësh. Edhe ne në shohë, Zotë ju ulash nësh. Zotë ju ulash nësh gjithë dhe kushë për përkëshnë. Zotë ju ulash nësh. A dea muite. Po erdhëm këta. A je mirë? Mirë fan mirë. Zotë po të trujt. A je një fort? Po bojnë. Zotë ju ulash nësh. Kofsh nësh. Fan derit shumë. Kjo është të qeni. Qeni është orë. Shkaj të një punë. Mirë, hëndë. Ajdi mirë. Pro po marë. Gjë një mirë. Zotë të trujtë e herë. Po më rëzit një ujë. Edo pa të ja. Zotë që në është nështë. Po është nështë. Qëtë është në është nështë. Të jemi të da. Mirë. Po më rëzit një ujë. Zotë të jashtë nështë. A le ta hirë vista bota telefonin gjep. Edhe këshyra të shka. Më të kësi e kështë edhe dit lindje. Tu plak. Për zërdit. Ani morime, se nësë staj poshe e qita telefonin në gjep, kum ta një të ojnë të përshë. Më të jale, kjo është një njëri shumë i madhë. Një njëri shumë i madhë. Ja me i vogë, gjem, i që asaj punë. Edhe, kum pos punë me to, ja pi srisha rahat, po kë të une ka leqe. A, herë rrëzë. Më në vjen keqës. A, më i të më të shumë. Po, herë në këtër. Qështë herë të shumë. Mije, fër njërë. A jeni të forë që, a jeni një, zotë ju forësof, të ula është nështë. Zotë ju po të rrujtë gjithë. Valdet, du të më keqë që s'ku pas mundësi djerë, jam kone në punë, s'ka mujtë për mëri me arëvërim, më ratë ka vjetë vërë, po... Të vëjtë njera pandirë shumë pandirë. Kjo është familje dëshmori, ka dy vlazën bramë. E, është Allah zotë e pagune. Ma është janës... Su u gjokë të tyne? Më la zekë përdy në sanena. O, lënë të përra. Jeta që përpo. Hajtë se vardit të edhe Halili në kanë do leje. Ma në furë në në banë. Zotë ju po të rujtë. Zotë ju rashë nëshë. Ma furë përdi që nona edhe prindin për gjëtësi sa dhëtë tjetë i vjetë, e ka peshën e vetë. E ka venin e vetë, e ka venin e vetë. Edhe prindja është shumë i vëndshëm, si do mështë edhe nona. E, na edhe pak me ndoa një linjë me juve. Rari nuk është përmanit është mua beta me mesë, është fame edhe mave. Juve zotë ju la shnësh, ishola jo në gjenet. E ja keni bon halal dhe... O zutë po të rujtër njërëtë. Hajë bërshë. E keme dhe tje një mikë, një shokë në ka vdekë, një kojshije, shtu që... E dhe tje pak në duhet në mëri me... Ane zutë u lasë nëshë. Iza. Zutë u lasë nëshë. O zutë po të rujtër. Zutë po të rujtër. Zutë u lasë nëshë. Zutë u lasë nëshë. Zutë u lasë nëshë. Valdet. Njëra pandirët shumë. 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 Jo, valoj, jo me zonit njërë. O e rio, o be rio, kjo. Valdeti rio. Po është këtë përdata është. O jo. Aha, ja. Ja, përdyna. O më sotë që i nësë mëqë. Po, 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 e më përdekë që i sërë. Në përdekë që i sërë. Ja, përdyna. Jo, o e rio, valdeti rio. Jo, o e rio, kjo. Që kë ke polici kryesor që më kanë arrestu mu. Shka vë? Që kë kryesori. Që kë a? Që kë o konë kryesori i jenë. Mo vë? Loj po. Që kë? A polici të kërëse? Polici, po polici në jetime, jo kështu. Ja. Që kë të shpia, që kë në... Aaaa... Veç o kujdesë për me konë 7 rëbo. Po nuk është ka bënë, se... Jo, detyra, detyra, se ka po bënë, e si... Detyra. Familje, familje...
Që këm ka thonë dhe në 3 minutës kena më orë për me të pastis, në shpet. A shë adje thash, po që jush në 3 minutës për borë. A ki tha në hekër në shpet, thash, po u kom. A më shetë i dikon. A se kom e shpy dhe në lejt ditës, gëzo kush me thonë. Në lejt ditës, 4 perë në barë. Hekër atë rrishë në rëgë të zirit. Shka ki me borë. Shumë djeli mirë, shumë zëndosë. Janë të forë të bërdyme. Ma vërto. Na drejtore kemi posa tja bërdyme në i mirë konë. Dhe shma dy hojra pa ta që ta shëtë të të për ja vërdyrën në aki fjallën. Ane? Në mojë vërdyrën. Në mojë vërdyrën. Në mojë vërdyrën. Jo, jo, më sumë se moj që më nëjnoj. Në i mirë. Më nëjnoj. Jo, jo, më dhe kështë alët e kësuar dhe një liber e kumë ledzu i me rotë i si qeve se ka qitë i liber, fletë për që atë i jakë bërdyjnë në nëtë. A, sumë se moj që. Jetër. Gjemalja mujte? Po. A i mirë? Po, po. Hajrë bosh, Zotit po të trujt, ty dhe kret familjen Halite dhe kamera i Jashanicës. Po, Zotit Ljosh, nështë, në mërzit më së mërzitni. Zotit po të trujt, e shumë hajrë bosh të. Ha, ke kemë, s'ke në qovër bosh ku qanë e? Po, po. A i mirë bosh. Gjemalja mujte me këta vozë? Po. Qëshirë? Mirim. Vete, të vlozënë? Mirim. Qëqërë, jo. Po ju? Po, po. A më gjithë bëna? Allo në ukalejnë. Venin e mirë, fomen e mirë, gjinën e mirë. Në grupë më zi fërë. Po, jo, jo. Njeri dikun. Se pa më zi shko. Po, po, qështë, qështë. Do të po të rujtë gjithë. Po, zërë të ljoshë, ljoshë, ljoshë. Po, me në avonizë. Dyshë gjëzhivit, me të buskan pas pasat dhe të djemës.
Unë s'u pasë bitë. Kan pozo la fort. Po ku pas mundsi unë me kone shumë më mirë sepse. Po. Po kjo pasonia më mohë se kosto njëri me pas menën e shlyosh. Me ditë me programu jetën e vera. Ti programuje, ato shka ka shtu Zotin me baje ka mu bon. Po tjetë shka të ka dy t'i për, e ose ku programu jetën. Por veç, ku në që parë në shpyrë, po në se pa. Po që tjetër, e lume e lume që ditë me ko. Jo e që ashtu o, po që vaj. Jo është me vendu shta jo. Ku mu i tërë me pasu, se tjo ka jema shkunën, se kur halla e kësha shqipën. Po ja, zotë, i nëve ta dike për gjëgjëri, i se dike. Mira, mira, nuk o keqë jo. Po po, e të riski, të tjene riski. Riski. E, riski. E stefe e zhveti është. Riski në somë. Se zotë i po të falë njeri fizikisht, që që kisht në regull, a i duhet me bërë zjedhe për jetën e vetë. E nësha, ti duhet me bërë me pregatitë e qëtë sofre unë që me hamër, po së shku me hamër, s'ki rëmë i me hamër. E, po që ato duhet me ditë njërë. Jo, po, janë të njërë për shama që shuaj në matë bjeshtë. Po, po. Njëve, janë doa për shama të e dhe parë kongërë pëse. E, ato janë njërë për shama në petë që të thëtim programi Inqizimit kërës. Po të johar i stres se kërëjoja njëtër dhe në honë të patohë. E fulli kush e fulli të porë për Ramzenem kërët johënja. Kush ka qenë më në pupë për e luktës e Ramzenem? A që për që thënë në rrëtë par ka parë. E fjetë gjysë në rrëtë të finit, ku jenë të? Se nuk kërkujnë e prejnija nuk e jepë gjithë kërët mirë. Jo, prejnija, parto. Herë mirë e herë kese ku ha ka lënë gjështu. Ata të vetën e ka në bëllë nështë, a? Që të vetën shë? Pa që i vetë, që i vetë njërë e... Pa, njërë e... Kishin pastor, kishin pastor për bora pleshtë, do të se vanë për shku me kjurë të abonët e pejët. E fty i bekur, konë si jo me që kom të njënë, e tha, u silë shënë kështu. E tash... E orë së të otë të qësë i suaj. Po i t'i ku nërë në të gjithë, mojnë që shmojnë. Eee, po ta... Ajë në ashtë dhe dirë ku nërë në ajë dhe dhe. Ja, ja. Ajë dhe dhe. Po po t'i ku nërë në të po. Dhe ku shanë dhe i nërë. Dhe të një ku i ku në gjithë vërë zonë. Po, po. Dhe është një është babaj mu i Krasniqit. A? Babaj mu i Krasniqit është. Po. Një këtë botë në konë polacë atje në të jurë. Polacët ju, ja. I polacët dërmi. Polacët ja? Po. Ti shajtë ko ke burë, dhe një cao shajtë. Që tha, qëka i burë në këmi, ka duka gjeni të s'përfletë, po hosë. Ju keni përpasim atë e përë. Ja, ja, falë njëse. Apo në pizë. Oj, po si pe zhuti. Zhuti po të rrë. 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 Zhuti po Ja,
është po se është e kaja ma qënë të vajtin edhe është i trenicës të këtë dyat, dyat i ka me pro po, si minu e ka në këtë dyat po a da si ka arru atë atje, si ti avë në të vakonë të të si a ne so i kënë të vajtini po këtë dyat e të vajtë prej kutë dhe valore në shkur të vajtë të atash sa kanë po pej nama, pej tjetë, pej tjetë të vajtë të arrofshë të vajtini shumë të atash Shumica, ja ka njësa dhe ka nërë kretë. Pa qërë në kohë që është dhe ne ditë, veç ka kohë më shkortu. Ska, se. Ska, shkortu. Që është pëthu ti, apë pajton që me shku ka qajo, pëthu me nërë. Apo të vetën. E ku shë tje kohën? Njerëzë. Ku shë letra ditën, historin, ku shë mërën, ku shë jepë. Po, alen, po, në bytje, që kjo vardet e ka shpo 3 det, a gjitha vardet? 3 det. Veç, njerëzit nuk jënë të prej të pët, bële patëm lavë. Sot, që kemë mazaleshtar, të njerë, pak ma mëte dhe kjo është ma gata, të në... Thëshëm, ditë në borë, dekës, ditë në borë, katoni vina, dhe në katoni, thëshëm. Katoni, edhe të një anisin mistia. Po shë zotën sërsh, zotën po të rrujt pej 8-15 që tu se ardhëm na, nese këta ma herët se ka nësirë, se ka shkojt veç partive, e të vërtetën e në nesra, qashtu për mas nesre, zbesoj si kohë kanë me me, se e ka shpejtu një dhe e kanë kuptu, obligime kohë ta kryja, bëdet, i kena shpejtu, që dhe këtë këmë allo gjëvotin, nuk thët i kena shkurtu, për dhe këtë i kena shpejtu të parët, atin, po edhe fjallët i kena shkurtu, atin, se, a më tash drejto me a thonë, neve në të kënë, me a thonë, si të vinë në më në posë, zutë i posë të trujtë, me a dhonë fjallën, më s'mi të shrupa e dhonë fjallën, a më tash ata se mujnë me morën, nuk do po kësur, kush flet, se o shkurt, a dhe ti, rovshën të gazinit, nuk ka kohë edhe më falë, më vetë, duhet më qusë atë shkujnë me 5 rete, me 3 rete. E po vjenë po shkujnë njerëzit e binë, kohën, që ashtu. I binë sanët, po që a kemë e bunë. Se po, edhe mirë nuk është, mirë nuk ome i shkurtu, po ka shkujnë shumisa, ta shumë me vota. Ta shkujnë nuk është së kurna këtë njerë, po me vota. Po të mojnë tash me vota, po të mojnë, s'ki isha thu, po që. Po vish vota për në nëzër pak të ljashe? E, valoj, për në nëzër, po s'ke. E vota për shkina të farë? Po, po, po. Parimin këtare, edhe të më honë të ditën e tune, po. Po, se jo, valla, këtë njerë, me bo menë, këtë njerë plesë të tonë, e kanë mojtë, bo bëtë tune, në unë atë tune, bëse, me kanë një muje, 5 jove. Shka kanë bujtë, shka kanë jekë, sa s'ko me akonë, sa ta në ato, po shë zotën, kanë bujtë, kanë jekë, kanë, nuk e kanë shkurtuar, e ta është pove, po vjenë, se të të gjithë, shka keme bërë. Vadete la lili për përshnësht. Vadete për më zitërsh. Pa përre, ja. Zotë përshnësht. Ashtë. Halej, zotë përshnësht. Ashtë. Një vadete për përshnësht, zotë përshnësht.
Camera mute. Ai linie. Familia vete. Zotit pa të trujtë rajko. Familia shumë. Mamet, më më dore. Ai linie. Familia vete. Edo pa të jo. Zotit do shnesh. Po shnesh. Familia shumë. Muj. A je mirë. Në djemë. Edhe pa të jo. Po shnesh. Familia shumë. A muj të shumë. Po shnesh. Mamet që shi. Mirë. Hajt kamer, hajt një mëna. Një mëna, jo loj të përcjell, që këtu të prik. Jo loj juvja, njera. Me full në një mëni. Më shte vërtet që më ndohë për i prindit. E se më spinalis, më shte dhemshme. Më ndohë për i familjohet të prindit më dhemshme. Më kjo një rrugë që kam e këtë për njëzit. Lesht kam thënë, dhek me ven, dhek me ren. Po dhek me ren më kohë se vërtet me ren, po në këtë rast kur i tuj pasat dhe sprindi, dhe im jam, dhe dhe im se në këta kërkur zemë. Më në të kërëtë nësë më zemë. Zotë jo po të rrujt e dhe më shri. Më me të se hirë edhe në kërë të punë. Zotë jo lëshë nëshë. Zotë jo po të rrujt. Zotë jo po të rrujt. Zotë jo po të rrujt. Vina ka mujte. Më mërzitesh. Edhe pa të jo. Lava. Gjoli mizës. Halele pa. Halele pa mërzitje. Pa të një. Zotë i rrështë. Kushë shmesh. Në nërë në dojve që jërë në ta zotë i rrështë. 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 A mujë dhullë. Ka të në. Shka i kini kundë. Për mirë mirë. Hajë boshë. Dhe pa mërzitesh. Edhe pa të jo. Zotë i rrështë. Ishalë të ka po atalë nësë mërzit. Kushë shmesh. Zotë ju pa të rujtë tonëve, edhe ju, Zotë ju lash nërë se e kini pas rastin. Po, në atë dektire që tash e kanë bo që ashtu me termin për tjetë dhe në tre, një pjesë veç, mërën pjesë në vërëm atje, një pjesë veç u qurë, e shumë hajë bo që e falenderit për juve. Ja, po njesë nuk o se na, glareve e gjurëgjëri kjena jena një shpijë o burë të vënesë. Besoj se në kuptojnë? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja, që është të mështë. Këndet që shje? Mirë të dhe. Apo që në në bilanë? Zë, a mu i të të në këtojnë? Fjole në unë është fjole mëllë. E mëllë. Zotë i mëllë. Këndet që shë mëllë. Këndet që shë mëllë. Këndet. Shka me sa dini, kësh pasonë se kusha të zupi dorës, hajdu më po. Edhe mund bovëm ka ndih herë 51 vjeqarë. 51 vjetë ka pasë. E nona ka jetu 65 vjetë. Si ka po 65 vjetë, pas bjove ka ndih. Po, dhej atë herë, pas dikës bovës, kur se kom një vetën jetim. Kur ka ndih nona, që atë herë kom një vetën si jetim. E nona është këvërtit, pjesi, kur për tishke nona, ishe jetim. Dhe isho dhe, unë e hajo s'po di i herë bina, ki jëmë të qysh sët me njës kërë qove, qysh ato vena, po ju, halos s'pe di kështu ta mënë, edhe
në Facebook ku përshkruj, përshkruj nen, do me thonë me gramatik, po përshkruj non, kështu me plot kuptimin e fjalës. Qashtu e shkruj edhe unë. Me thonë nen, nen, duke shkruj. Ja, nen, qish pet haloj shumë, po non. Unë non edhe bob e shkruj edhe babalje, ku shkruj gjithë më njëmë. Pi qëtë, pisho dhe burat, kles, babi, ndisht, babi, qashtu. Pa e ne, bu. Ja, ja. Po të shkruj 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 të Zotit Paul te trujt.